Gres, kur një dit një padrejtësitin zare mi humbi shpresat për lirin njerëzore, fejesa juaj në znanin e padrejtësis më bëri të jetoj me dashurin e liris. Gres, sot nuk ndjej asgjë veç liris se po martohesh me sadikun e dardanis. Urimet e mija janë si gëzimi i fëmis që gjake jet, i jep vetëm lumturis. Jam vargje që Jakub Krasniqi ka dedikuar vajzës e ti në ditën e martesës. Gresa kishte qenë edhe pak ditë më parë në Hagë së bashku me bashkëshortin e saj, ku kishte pranuar urimin e parë nga babai i saj.